Kanë mbetur më pak se 10 ditë nga verdikti i qytetarëve, por përgatitjet për zgjedhjet e 7 qershorit ende nuk janë kryer. Prandaj edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të premten u mblodh për t'i akredituar ata që do ta vëzhgojnë nga afër këtë proces. Deri dje me datë 28/5/2026, gjithsej 31 organizata vëzhguese kanë përfunduar aplikimin përmes platformës online për këtë qëllim. E numri i personave që u akredituan për monitorim shkoi deri në 761. Me gjithsej 4 vëzhgues. Për akreditohen. Zyra rekomandon KQZ-s. Por jo të gjithë i plotësuan kriteret që u kërkuan. Zyra rekomandon KQZ-s refuzimin e kërkesës për akreditim për organizatën ACDC. Këtë vota për, refuzohet akreditimi. Mes tyre ishte edhe një organizatë që gjatë aplikimit nuk e njohu as sovranitetin e vendit. Në dokumentet e saj, siç është statuti, ju ka referu Kosovës me emërtimi si Kosovë dhe Metoi. Andaj edhe u refuzua. Kundër apo abstenim? Për 9 vota për, 1 abstenim, refuzohet. Përveç këtyre, ky institucion ka pezulluar edhe Partinë Eko Lëvizja e Gjelbër, duke i dhënë afat prej 45 ditësh për ta mbajtur kuvendin zgjedhor. Në të kundërtën, ky subjekt do të çregjistrohet. Derisa në mbledhje, u bë e ditur edhe se materiali zgjedhor për votim në përfaqësi diplomatike është nisur, ku në to priten që të angazhohen rreth 200 anëtar në 18 shtete të ndryshme për votimin që do të kryhet një ditë më herët se në Kosovë.